Përshëndetje nxënës të dashur, unë jam profesoreshme Lek Sulejmani. Mësia e cila do të zhvillojmë sot është nga lënda e diell dhe letërsi shqipe. Kjo mësi titullohet Romani Aventurier. Përpara se të fokusohemi se çfarë është Romani Aventurier, do të ndalemi të lexojmë një fragment të shkëputur nga romani Don Quixote i autorit të njohur spanjol Miguel Cervantes. Fragmenti titullohet Don Quixote vetë me shpatë kokën e liganit. Tani unë do të lexoj fragmentin dhe pastaj do të komentojmë të të arrijmë deri në përfundim se çfarë në të vërtetë quhet roman aventurier. Don Quixote vetë me shpatë kokën e liganit. Sancho Pancho doli me shamatën nga pezisa të sinte Don Quixote duke thirrë. E janë i shpejt o zotërinja, dhe ndini si një zotin, i cili është e përleshur, në betejën më të të meruar e më të latarisë që më ka në parë shpitën. Për zotin, në një të goditës të shpatës që i të puti gigani, ja freu kokën si ka sëve. Shtu amor vëlla, ta prisi i cili e lakën dini në vejlës. Jenë dërmentor Sancho, si është e mundur një gjë e tjë, ku digani ndodhe shumë lakë së këtë temi. Dikëtë e kipër, dëgjuam një shamatë të madhe nga oda e Don Quixote i Filippo Bostiste. Mbrohu, kusar, zuzar, zagar, të tani të kam në dohë të jataganis të hinë në punë. Me këto fjale, Don Quixote i pobodiste muret me shpatë dhe Sancho ja tha. Mosrini aty duke dëgjuar, po hini brenda, dhe i ndani luftuesit dhe i ndini ustaj. Por nuk besoj të jetë nevoja, se pa dyshim është vrarë, se unë ja pashë gjakun që i rrisë për veti dhe te dhe kokën e fresë, që u rëkullis në një qip e cila ishte madhe sa një shakull i verës. Gjallë puno sa hëngjie, Don Quixote a Don Shejtani, më ka shpua ndë një nga shakull në verës të kuqe, që kishte plan shtatit, dhe vera që u des, duhet të jetë gjaku që ka parë që u dala. Me të sa në këto fjallë, hëngji u hiri në odë dhe të gjithë të tjerët i ra në pas dhe e gjithën Don Quixote në kostumin më të cëdit shumë në bolë. Ishte me këmish vetëm, këmbët i kishte të gjata, leshatore dhe jo shumë të pashme. Në kokën bante të mbështjelu qashatin e shtatit, me dorën i gjasë në bante shpatën e zhveshur, me të cilën pogodise nga të gjithë anës, si kur luton të vërtet në ndonjë vita. Dhe bukuria ishte që si kishtë si të hapur, por të mbyllur, linte dhe ndëronte që po luftonte me vigani, duke pandeu të pogodise të vigani, ishte hapur shakuj dhe plevisa ishte mbushur e tëra me verë. Kure pa këtë gjë hëngjiu, u zemërua atë shumë, sa ju vërtit Don Quixotis dhe nisi të godiste me grusht atë shkes, sa si ku të mos e mbani në kardeni dhe pisi, të dhe kishtë marë shumë beteja e vidani. Po me gjithë këtë, kalorës i varëpër prap në kushtua, që të asoli berberi një kovu u të ftot nga pusi, dhja dedi të tërën dhe trukë, dhe nga kjo i doli gjumi Don Quixote. Por dhjo aqë sa të shikon të se në qalë fondove. Dorotea e kila vurire e veshën e ti të shkullëtër dhe të hollë, nuk deshi të hinë të vrenda për të shikuar dhe teje. Sancho ja për shikon të për tokë, kokën e gjithani, dhe duke mos e gjithë të sa. E ti fare mire se në këtë shtëpi të gjithë janë të ma gjithë. Se, ja, edhe tani u shtuka jo koko që e pash në sytë e minë, kur e preu u stajnë dhe i rritë të gjatë u sytë e minë. Shkoke dhe gjatë më tua më rebuda laj gjallis, sa hëngjiu. Nuk ishe orbuk shakuj të shpuar dhe verën e kuqe të derdhën në odë, ah, ju det të shpiti në skëtet ati që më shpojë. Nuk di gjë, u përgjit Sanchoja. Di vetëm që po të mos e gjej unë i zhiu atë kokën e te, atëherë më hindi e më tret një tia, si kripën në ujë.
Kështu sa në qoja i zhua rëndëronte më kecë se i zotin tjetër. A qumë a i kishtë të surbuluar me ndjen e ti me zotime që i kishtë zanë u shtarë. Kristi po e mban të përdore Don Kishotin i cili besonte që i kishtë mbaruar aventurën e vitani. Nuk e tha shumë, sa Sanchoja, jo, o jo, se nuk jam as budala, as i tira, e fitova një sina dhe titulli me kontit dhe më vëpshin mire. Kush mund të mbante të qeshurat për marazita e të dive, të ustaj e të qirakit? Të gjithë qeshni, përveç hangjirës, i cili shpynte dhe malfonte. Më në fund, në një mi mendime, Berberi, Kardeni dhe Kristi e shkunën në shtrat Don Kishotin të cilën e zuri në një herë gjumin nga lodhja e madhe. Elana të flinte dhe dolën të gdera e hani për të ngusëlluar Sancho që nuk e dje t'i do të kokën e vitanit. Gjithashtu, u përpoqën të qëtonin hangjion i cili ishte i dëshpëruar për vdekjen e papitur të shakullëve. Angjiu po u lërinte në sytë. E mallkuar qoftë dita dhe ora që na hyri në shtëpis kalorës i Arakis. Ah, sikur të mos na kishin parë sytë kur, se më ka kushtuar shumë më shtrenjtë. Atëherë fetikërisht, ki roman apo ki fragment i përket romanit Aventurier. Sepse, në këtë roman, na jepen aventurat e Don Kishotit, për Don Kishoti ishte një aventurier, apo një hero ëndërrimtar, i cili luftonte me vitanin vetëm në për ëndra. Romani Aventurier quhet ai roman që pasqyron jetën në mënyrë jo të zakonshme. Përfilimet e tilla, rol të madh luan imagjinata fantazia e shkrimtarit, ashtu edhe si që kishin fantazinë e shkrimtarit në këtë fragment. Këtu mund të bëjmë pjesë të romanet tjera, si që janë romanet kalostiake, fantastike, ato kriminalistike, historike dhe shoqërore. Disa fjalë të shkurta për autorin e kësaj vete, të t'i themi shkurt. Më vitin 1571, Miguel Cervantes i mori pjesë në betejën e famshme Betare kundër ushtrisë otomane. Botoi disa vete, botoi Don Kishotin, udhëtim në farmac, andralat e pesilin dhe të shqit të mundës. Një dënë të dashë, besoj të jemi të qartë dhe në përfundim do të doja që jetë e disa dhe tira shtetie. Do i bëni të përgjigje dhe të gjithë që do të keni nevoj, unë jam të tukë të ndimu. Një të takofshin në orën e ashme.